Policia e Tiranës ka shoqëruar pas atentatit dhe vrasjes së Vajdin Lamaj dhe Artan Arsit 15 persona në komisariat. Disa prej tyre janë thirrur për të dhënë deklarime, ndërsa sipas burimeve policore ka dhe të shoqëruar të dyshuar si të implikuar në atentat. Për para oficerve të hetimit ka deklaruar dhe personat përgjegjës për mirëmbajtjen e ashensorit dhe ekspertët kanë vlerësuar nga ana teknike dhe mundësitë e vendosjes së lëndës eksplozive në tavanin e ashensorit. Rezulton se sasia e eksplozivit të vënë ka qenë e vogël, por e llogaritur për të dëmtuar në mënyrë fatale ashensorin dhe personat në të, pasi presioni i shpërthimit ka patur një efekt maksimal veprimi në galerinë e betonuar ku lëvizë ashensori. Nga kryerja e apartamentit nuk rezulton vendosja e ndonjë telekamere në hyrje për të vëzhguar nga distanca lëvizjet e personit sinjestër. Pas darkës në një rreth të gjerë personash në restorant, dy viktimat kanë pirë dhe kafe në një nga lokalet në katin e parë të godinës. Policia ka dyshim se gjatë gjithë lëvizjeve në këtë zonë dy personat kanë qenë në vëzhgimin e autorëve të ngjarjes. Ndërsa vendosja e eksplozivit në ashensor rezulton një veprim që mund të kryej brenda pak minutash pa vështirësi teknike në ashensor, por gjithmonë nga një person shumë gjakftot dhe profesionist në përdorimin e armatimit.